Ai jashtë, apo po në një farkatuni të Maqedonisë. Po. Maqedoni shumë fell, apo kupton, për kodra, shumë dizhush i vjetër, a ke pasur në për filma? Edhe. Ai jeton jashtë po familjen? Familjen atje to jetu, çat farkatunin. Ja pa. Po. Po dizhush i vet? Po. Pas punu me Maqedonisë. Po. Shumë neve. Ai ka vdek, apo din? Po vesko. Kish pas dek mote. Po ma herët kish pas punu me Sisena, me Sia i Malia. Edhe kjo po shkon, me ta, po më thirë, tha, hajde me shku me bujte, me bujte, edhe në kumar pizisës e shukët mirë. Hajde, po shkojmë. Tha, unesëm, tha, të shush, tha, unë e kështo tut në edhe në pikë të në sanë, për së në mua bete. Po, ja va me, o, bjana, ja. Va da me gu dhajme. A për do me nia? Okay, tha, edhe, unesëm atje, tha, shkum të shpia. Tha, dyshush, tha, janesëm edhe me qëtën e muhabeteve, kur shkonëm aty të shpia ati. Dhe shto të bom, të ka të zysë historie. Tha, edhe po ta një farë frigë. Tha, edhe po ta një farë frigë për një me, bëdhe. Tha, po bi me flejt. Ajna qësh, unë këtë qësh, në shilë të poshtë. Tha, për në shilë i sytë, tha, po më vjen në ndër, tha. Kosh? Njëri, tha, njëri, një ftyr. Tha me mësteqe, tha spilagi, tha mua vetë kënë gatë, shtu, up, tha më vike. A mu atë ftyrë, tha korë një se kom pa. Po, që se të pa njërë. A mu gëptan? Po, që da përbëna? I qesh asyt, im shesh asyt, apet që e ftyrë, tha su m'kallon, dej ka dojtë Savoja, edhe në jo drita që me flenjt pak tani, ma vonë. Tha ne, se u qumë, tha, pizhumit. Tha dhe që të thamë, njerë tha zdo shta mja kalzu hesh, adin? Tha dhe dikur tha ma vonë, tha dashtë me më kalzu do foto kër jam, edhin do foto si kër jam kohë ma i vogël e dësane, e thiri atë grune vetë, me mi gjithë foto të nëmën e vetë. Edhe ja pruni atë farë Sanike. Po? Me foto, me se. Se ka këshirë këse? Po so fore, për një me. Sa s'pide një në shumë? Dhe se natë që ka ditë me. Edhe... Hajde, oke. Ti hejtë fotot, kur pesho, tha qatë ftyrën... Qatë ftyrë, po, ma mërë me. Në fotografi. Tha dhe për i thëmë... O, nga një be, ku. Mësë kap një thëmija. Tha dhe për i thëmë... Së në letë kur me ngu dishka. Kusho kë, tha o, tha o, është babgjush e jam, abedin. Pa, dhe për mentorin. Tha kush të vjen, tha, o, tha, atë paska dalë, tha, ty në ndërë. Tha kush të vjen, tha, këto, tha, i del. A mos, tha, së më kalo me flejt, heq, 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 tha. Këtë kohë? Ta manë, tha, im shëllë qasuj, tha, unë bika e ftyra, tha. Që të të... Ku në në shpikë, shtë me shumë e bujta? Këtë gjatë të parë me flejt, me në kasë. Në shë dhe së Qaj djallit, një të në store, e ka kalzu me bobën e vetë, dhe me thonë që e ka mërë të shpia. Tha, e kina shku, tha, i në njës, tha, rrugës të po. Po, së mirë me shku me flejt e holtë, këvëllaj, ma së të në shpit vetë. Tha, që në konë të e, sa, vesh kërë në ura, në, tha, kjerë për masë, gërpejki. Koko. Dhe se me ngarku, di shka rrub. Qa rranë, që e këtë, qef ma rranë, që e këtë, që e një mangë kja. A, po, që ashtë, që ashtë. Po, dhe, e të na ishë pasko një farë, që të haqijë, e di po matu. E të në po. Po, vëllohi. Qysh? O, vëllohi, tha, i në. Zgëzësh me me këti. O, ljene se, zgëzësh me me këti. Zgëzësh me me këti. Zgëzësh me me këti. Zgëzësh me me këti. A po mërë me se se të? A me ka Dominiki të në kështu e forme. A din që kështu shka ka polë. Qështu? Në përvene, kështu të vjetra që janë në përvene. Katune, në kështu. Po, katune të vjetra. Po, një me po, pas në dohë dhe në. Po, lindu se. A tje qëhet një zgjidhet leupa e së, hinje dikush në bara leupa. Dejte, shojnë sabat që leupa. A, dini. Ulo, e, buqë. Po, çka s'ka ndodhur mëre njerëzve? Për me kia? Ka mirë me najtë veç ka? Ka mirë, ka qika t'i s'ka negativa, jes? Ja, ti ketë pozitiva jenë. Ti e leon atë. Ja, ti... Spederani, apo fjena ketë kompleks? Ja, la mirë, me gajtë dojtë s'ketë. Jo, jo, une... Ja, ti s'ketë kërkër shkesh, interesant, ha? Po, që qërë zotit s'na kanë... Se ja, ma leon qka s'ko të ratu njenë. Ja, tja, shkifaj vesë. Një laf të ronë, sa në dregën. Ma!